Të mërkurën filloi edicioni 30 i Kalimerës Poetike Basri Çapriqi 2022 i organizuan nga Shoqata e Artistëve dhe Intelektualëve Art Club, i cili do të zgjas për 3 net. Hapjen e këtij manifestimi si dhe fjalën përshëndetëse e bëri kryetari i Art Clubit Zotëri Ismet Kallaba. Të nderuar zonja dhe zotrin, nderuar drejtori i organizatës turistike Ulqin, të nderuar mysafir të edicionit të së vjetshëm, shkrimtar, studius, pedagog, të nderuar miq të manifestimit Kalimera Poetike, auditori i nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në hapjen e manifestimit Kalimera Poetike Basri Çapriqi 2022. Në kohën e info-obezitetit, në kohën kur dukja dominon mbi përmbajtjen, kur lufta kryesore zhvillohet për më shumë klikime në rrjetet sociale, në kohën kur çdo kush që ka para mund të botoj libra dhe veten e quan shkrimtar, se cili që boton një libër, është gjithnjë më vështirë të dallosh të mirën nga keqja dhe vlerat nga antivlerat. Në natën e parë të mbrëmjes autoriale i ftuar ishte shkrimtari dhe skenaristi Yllieta Liçka, ndërsa për krijimtarinë e autorit foli profesoresha dr. Persida Aslani, studiuese e letërsisë. Të kërkojmë një përkufizim, unë e kërkova me mendjen time dhe në fakt e gjeta tek një nga komentet, një koment i sukët i shkurtër, por shumë përfaqësues të një nga kritikëve norvegjezit Moskaboj, i cili e përkufizon po themi veprën tash, e di që të trëm ko fjalë, por tashmë janë disa tekste, kështu që është një korpus, e përkufizon për thjesht, duke thënë, është një vepër që lexohet leht, por që nuk harrohet leht. Në fakt, mendoj që e përkufizon mjaft mirë, sepse na shpihen në zemrët një fenomeni, po e nis nga leximi, pra po bëhem lexuesi tashmë që flas, duke përkufizuar këtu, duke luajtur pak me një titull shumë tronditës të kunderës, Lehtësia e papërballueshme e qenies, do thoya nëse ka diçka që e bën kaq të paharrueshme leximin, përvojën e leximit të veprës së dietit, është lehtësia e papërballueshme e rrëfimit. Do të thotë që është një rrëfim që nuk mund të harrosh më, sepse është një rrëfim që trondit. Dhe mendoj që kjo tronditje, ky sëmbim që të le gjatë leximit, po edhe mbas leximit, mënyra e shkrimit të Yllietit, ushqehet ose buron tek ai paradoks, po shumë lëndus për mua, por dhe shumë i vërtet, i rrëfimit të absurdit dhe të tragjikës përmes ironisë. Është kjo një gjendje shumë e veçantë e shkrimit që nuk e gjejmë lehtë, ndonëse tradita shqiptare është e pasur me shkrimin e satirës apo shkrimin ironik, dhe kemi këtu penat tonat forte, si që është Konica, Noli, Fishta. Mbrëmja u moderua nga Mark Lutz Gjonaj. Ne patëm rastin të bashkëbisedoj me autorin Aliçka, i cili në vitin 2001 fitoj çmimin e kritikës e të rinjve në festivalin e Kanës për skenarin e filmit shqiptaro-francez Slogans. Ai po ashtu, gjatë viteve, fitoj edhe shumë çmime tjera ndërkombëtare. Zotria Liçkaj, sa kohë ju merë që të shkruani një skenar apo edhe një roman? Janë të ndryshme, si mbas frymëzimit, si mbas ka raste që kur je i ngacmuar ose ke në një ngacmim të fuqishëm e bën dhe mërëna një muaj, dy muajsh. Ka raste që zgjasme vite. Kam një roman e fundit, Metamorfoza e një kryqyteti, që e kam zjat shumë, që edhe një roman politik dhe më duhet të reflektoja shumë, më duke si një testament politik dhe pra në versionin dyshe. Skenarët i bëj më shpejt, sepse i mbështes mi tregimet e mija, romanet e mija dhe i kam më letë, skenarët e filma. Kineman dje ma i shpejt, ma, se sa në letërsi. Si e merë një frëmëzimin? Nga jeta si që shkrimtarë. Me fjallë, në përgjësi shkruete që kam jetuar, që kam përjetuar vetë, ato emocione që t'je dita, jeta, me pak vëmëndi, duhet mund dalo shumë gjërë nga, ose asgjës e shehuaj për letërsinë, kur thonë,
shqiptare, dhe sidomos realitetet shqiptare, flas për Shqipërinë që janë kanë një dinamik njerëzore qoftë ndritime negative dhe pozitive, po ka shumë shoqëri aktive dhe të ofron shumë material për të shkruar. Kur e dini që keni shkruajtur mjaftueshëm për një roman apo për një skenar filmi? Asnjëherë nuk e ke të ndjesi, gjithmonë je i pasigurt. Madje po të ndodh, kështu duhet të ndodhë edhe kolegëve të mi, kur lexojnë një roman që është botu, thumë mos e pas kam lanë dhe këtë fjalli gabim, ose nuk je kur i sigurt, sa erë ti kthehesh, pra është pasigurie vazhdueshme. Megjithatë ka raste kur ndjen që e ke shprehur atë që ke në kokë, ndjen kënaqësi e thua, e thash bukur shumë nga njëri bën qefi vetes, po në përgjithësi e pasigurt, atë duhet me e përmirësu, më kështu atë duhet me thanë kështu, se shumë e larmishme shpreha e mendimit, mund të shprehësh një fenomen caktuar, më të shosh nga qasje për qasje të optikat të ndryshme dhe të krijojnë ato dilemat e krijuesit, po të cilën në fund krijojnë dhe fizionomin, individualitetin e çdo krijuesi, mënyra si e shefti një fenomen që e shohim gjithë. Këndvështrimi i yt personal, si e lexon ti një realitet saktuar ndryshe nga të tjerat ose një lloj nga të tjerat. Gjatë mbrëmjes të pranishmit u shoqëruan me tingujt muzikor të interpretuar nga Anton Kaftalli, violin dhe Ares Pani, kitarë.